Zgjedhjet e super të martës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës konfirmuan atë që pritet prej disa kohësh. Donald Trump do të jetë kandidati republikan për shtëpinë e bardhë, duke përsëritur sfidën e vitit 2020 me Joe Biden si kundërshtarin e tij. Nikki Haley, rivalja e Trump brenda partisë, fitoi vetëm në Vermont dhe mori rreth 30% në pothuajse të gjithë rajonet e kërkuara. Ajo duhet të vendosë nëse do të tërhiqet, do të vazhdoj garën deri në konventin e Korrikut, apo do të kandidoj si e pavarur, megjithse ajo vete ka përjashtuar këtë të fundit. Në kampin demokrat, Biden fitoi gjithçka, përveç territorit të Samoas që nuk vlen shumë, por dyshimet mbeten për moshën e tij dhe kompaktësinë e koalicionit që i duhet për të përsëritur fitoren e 4 viteve më parë. Donald Trump ishte shumë i kënaqur me rezultatet. Ata e quajnë atë super të martë për një arsye, ishte një mbrëmje mrekullueshme. Unë bëra gjithçka që askush nuk e kishte bërë më parë në histori, tha Trump. Mëtej Trump theksoi se Partia Republikane do të ribashkohet së shpejti, duke rritur presionin që Nikki Haley të largohet nga gara. Nikki Haley i u përgjigj indirekt thirrjes së Donald Trump për unitet, duke pretenduar se uniteti nuk mund të arrihet thjesht duke thënë ne jemi të bashkuar. Në një deklaratë pas rezultateve të super të martës, ish ambasadorja e OKB-s nënvizon se mbetet një grup i madh votuesish republikan të shqetësuar thellësisht nga Trump. Biden ju përgjigj duke thënë se, nëse Trump do të kthehej në shtëpinë e bardhë, i gjithë përparimi i bërë gjatë 4 viteve të fundit do të ishte në rrezik. Pavarësisht dominimit të Biden dhe Trump në partitë e tyre, sondazhet e kanë bërë të qartë se elektorati i gjerë nuk dëshiron që zgjedhjet e si vjetme të përgjithshme të jenë identike me garën e vitit 2020.